Që sa kohë ka këto probleme Nikola? Nga lindja, thjesht nga lindja. Me siguri e keni pasur të oftalmologu. Po, kur nuk e kam pasur? Dhe, çfarë ju than? Ja, shihni, shikoni rezultatet. Dioptria ka përparuar vazhdimisht. Po, si jo, është tragjike, se nuk e kam pasur dioptrinë përkatëse. Sot e morët informatën, çka mendoni për të gjitha këto? Po, e mora, do të shohen. Duhet bërë operimi dhe nëse i kam mundësit, unë jam nën kryofamiliare, kështu që do të shoh. Cilat ishin problemet më të shpeshta me të cilat jeni ballafaquar? Po ja, shkolla, shoqëria. Ai nuk ka pasur mundësi të lexonte apo jo? Po nuk mund të lexonte, të mësonte, nuk mund të luante, nuk donin fëmijët të luanin me te futboll. Ja, çfarë të bënte? Nuk shihte. Kush ka lexuar me të? Vëllai, edhe sot e kësaj ditë. Po çfarë syze ke mbajtur deri tani? Po me dioptri. Dhe çfarë dallimi është tani pas syze dhe si ka qenë përpara? Tani është më mirë, shoh të lexoj të ngas biçikletën dhe përpara unë nuk kam pasur mundësi të lexoj. Dioptrin e ka pasur në syrin e majt -12 dhe -8 në syrin e djathtë. Me 16 mars të këti viti, herën e fundit në thanë se Nikolës i është djegur nervi i optik në syrin e majt dhe se operimi nuk bëhet askund. Por që mund të jetoj me të, kështu na kanë thënë gjë që nuk e kam besuar. Prandaj edhe kam ardhur këtu. Të rikujtojmë. Nikola është nxënës shumë i mirë i klasës së 7. Nuk ishte mundësi të lexonte vetë, prandaj i vëllai i lexonte. Nuk ishte mundësi vetë, ndonjëherë vëllai, ndonjëherë unë, ndonjëherë vetë mësonte. Kur keni ardhur në spitalin Sveti Vit, a keni ardhur me ndonjë shpresë? A keni besuar? Çfarë keni menduar? Po, a dini si, unë kam ardhur të shoha si që më thonë këto, sepse nuk kam besuar në atë që ma patën thënë atje. Por, kur erdha këto, dioptria nuk ishte ajo që ata ma kishin caktuar mua. E kam bajtur dioptrin kritësisht të ndryshme. E ka pasur dioptrin kritësisht të ndryshme. Ja, si që shihni, Nikola i ka hequr syzet dhe në sajtë të këti spitali, mjekve, ka shpres. Qëfar keni vënë re jo? A ka ndonjë dallim nga koha kur është bërë operimi deri më tani? Po, si jo, se pari unë jam e lumtur dhe pastaj edhe fëmia është i lumtur.